Sala e kuqë është mbushur plot. Të gjithë këta familjarë të dëshmorëve, veteranëve e përfaqësues të institucioneve erdhën për të nderuar heroin Muj Krasniqi dhe 40 bashkëluftëtarët e tij në 21 vjetorin e rënjes. Këtu nuk mungoi as kryeministri në detyrë Amush Haradinaj. Ai u kujdes që nga këtu t'i kundërpërgjigjet presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili e mohoi masakrën e Reçakut. Vučići edhe kolegët e tij, edhe Volini, edhe Taçiqi, edhe tjetri, e mohojnë në Reçakut. Po një që s'mujnë me muhu, djemë të UÇK se kanë përzonë për i Kosovë. Pra edhe Miloshin, edhe Vučićin, edhe tek. Kështu, Haradinaj vlerësoi lartë kontributin e komandantit Muj Krasniqi dhe bashkë luftëtareve të ti. 20 vjetë ma vonë, ditë në ditë, u këthy në era e Shqipnis, të zgjedhurit e popullit Kosovës, votun ligjet për ushtrinë e vetë. E Gjavit Jashari, përfaqësues i shoqatës së familjeve të dëshmorëve, nga këtu akuzojnë ndërkombëtarët e shqiptarët që themeluan gjykatën speciale. Kanë hapur gjyqje gjykata ushtarake në të cilat ftohen luftarët e lirisë. Ata që janë gjallë sepse terrenet nuk mund t'i ftojnë. Gjaja për ta dëshmuar se edhe luftarët e lirisë pas kanë bërë krime. Me Serbinë në gjykatën speciale nuk u morën familjarët e bashkëluftëtarëve të komandantit Muj Krasniqi, por këta thanë se do të jenë në shërbim të tokave shqiptare kurdo që duhet.